Me dyert të mbyllura dhe me tonë mjaftëron dhe ashtë të zhvilluar mbledhja e radhës së Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Pas orë të tëra diskutimi dhe përplasje, KLD ka rrëzuar 4 kërkesa të ministrit të drejtësisë për shkarkimin e gjyqtarëve Gjinxhoni, Markelin Kuqja, Klorinda Çela dhe Ken Dhima. Gjinxhoni u akuzua për fshehje të pasurisë nga ILDKP, por vetë gjyqtari e cilësoi një sulm politik, kërkesën për procedim ndaj tij. Po sulmohen politikisht në mënyrë të koordinuar për shkak të gjykimeve të mija ndaj ministrave aktual. Po sulmohen për të më bërë presion për procese gjyqësore që ende kam në proces, da eksponente të lartë politik. Asnjë procedur nuk është zhvilluar qoftë nga ILDKP, apo dhe nga Ministria Drejtësisë, asnjë akuzë nuk qëndron, ka deklaruar Gjinxhoni. Në njoftimin për media të KLD-s theksohet se kërkesa për shkarkimin e Gjinxhonit u rrëzua për shkak të pamundësisë për të vlerësuar materialet përkatëse, të cilat nuk janë vënë në dispozicion as nga ILDKP dhe as nga Ministria Drejtësisë, ndërsa pas rrëzimit të 4 kërkesave të ministrit, ky i fundit nuk ka paraqitur asnjë mas tjetër disiplinore. Debate të ashpra ka pasur edhe për projekt ligjin për funksionimin e këtij institucioni hartuar nga qeveria ku shumica e antarëve kanë qenë kundër tij. KLD thekson se projekt ligji cënon kompetencat thelbësore të këtij institucioni, siç është e drejta e Këshillit për të verifikuar mandatet e antarëve të rinj të tij në momentin e zgjedhjes së tyre. Antarët e KLD-s kërkuan nga ministri i drejtësisë të njiheshin me propozimet e Komisionit Venecias për reformën në drejtësi dhe në mënyrë të veçantë për ndërhyrjet në ligjin organik të KLD-s. Duke qenë se nga ministri i drejtësisë nuk u dha asnjë shpjegim për këtë fakt, antarët vlerësuan përdorimin e institucioneve ndërkombëtare si konsulent në këtë procese thjesht propagandë e cila në fakt tregon për rrezikshmërinë që paraqet ky projekt ligj për të ardhmen e sistemit të drejtësisë. Presidenti Lishani gjatë kësaj mbledhje tha se synimi i politikës për të marrë kompetencat e institucioneve kushtetuese dëmton rënd vetë sistemin. Mandatet nuk janë të përjetshme, prandaj ne nuk duhet të cënojmë dimensionin e lirisë, ka deklaruar Lishani. KLD vendosi gjithashtu që në krye të gjykatës administrative të emërohet Eriol Roshi.